Sefero! Ku shkove Sefer, haqër e se më të lejtë që i leshën dore, buri leo. Po, një me keki, po sa bukur kërse ishëm në Sefer? Jam i prej për këtë gjona. Hajde, në hajde këto, hajde, hajde. O, Sefero! Vrda! Me gjithë se prap, tjeron zot janë të urt, janë i qikis, para qajnë nga tinin dhe më thonë se që bërë në politik, po, asë më thu, si duken ty këto politikanë të soqëm? Bo më u hapë i shkollë hajdutës, e me mush plët me horra, deputetet dhe ministrat në të shkollë shkëjnë profesora. Ika, a miru pas, ika, ika. Ja, një minu se, Fer, një minu se, një minu, një minu. Arbej, të farda, ha, urda. Mbrëma. Mirë mbrëma. Fale, ky është se Ferdaja? Po, ky është. Po më kanë thënë që është shakadzi i madhë, shumë shakara. Po që i fyre, po që i fyre me te. A ta nga të smoj qike? Mëse nga smoj kose të të hudën i kujnë. Pune madhe. Më dhelmi, ha? A je se fero? Orda. A je se fero? Jami, si nuk jam. A të boj pëtje? Dimi pëndeshe. Si je me seksin ti se fero? Ha? Me seksin thash, si je? Bere kamers, bere kamers. O, lëre, lëre, lëre që na the. Unë me ty për shëmbull mund të rip pa frikë fare. Ashtu, ha? Gote, hecë për dishe me e provu. E ka fonda shikjeroni, ku të bimë dorë në i gadurre, ka i here mu shëjtoni. Shi drishi, shi, shi, i da shka dhe të reja pale. Dija, gote, kur kom të qenë unë i ri, që si ti kom bërë se vda, do të du me të pytë. Përdra. Si e ke të tonë një Allah? Qyq? Hajë mirë të mafshim. Qyqet, që më dëshë mu që falla?